Allahu i lartë madhëruar thot: ne e kemi krijuar njeriun dhe dim se ç'përshpërit ai në vetvete, dhe ne jemi më afër ti se damari që rre i qafës së ti. Kaf 16. Nëse e lexojmë komentin e këtij ajeti që na ofron komentuesit tradicional, do të vërejmë se numri më i madh i mendimeve përqendrohet në shpjegimin se damari i qafës është enë gjakut, gjeqësisht arterien e qafë, të cilën arabët e vjetër e konsideronin si pjesë e aortës. Megjithatë, ekzistojnë edhe mendime të tjera, të cilët e konsiderojnë këtë qëndrim si jo të saktë, posaçërisht nëse ky ajet shqyrtohet në mënyrë thellësishme dhe profesionale. Sintagma damari i qafës, Habl el Veridi, nuk i dedikohet enës së gjakut, sepse shpreha Habl, diçka e gjatë, pe e të tjerë, ka kuptimin e diçkaje që nuk është e zgabruar, pra nuk është në formën e gypit. Prandaj shprehen Habl nuk mund ta emërojmë si diçka që është e zgabruar, sepse në këtë mënyrë do ta humbte kuptimin e vet të vërtet dhe do të merrte karakteristika të tjera. Allahu i lartë madhëruar, atë pas së cilës sanojnë shpirtrat tan, e ka lidhur me aftësinë e damarit të rrahës të qafës. Nëse merret parasysh se vullneti, dëshirat, trillat, tekat e njerëzit ndodhin në tru, atëherë duhet të dimë se ekzistojnë dhe pjesë të tjera të trupit, të cilat janë më afër trurit se sa aorta. Prandaj ato duhet të jenë përmendur para këtij damari. E veçanërisht, nëse merret parasysh se ena e gjakut nuk është e lidhur me formimin e vullnetit të njerëzit. Kësaj gjëje mund t'i shtojmë edhe këtë që bijon. Nëse me damarin e qafës mendojmë për arterien, e cila e bartë gjakun deri në tru, atëherë duhet të kemi parasysh se ekziston dhe një arterie në anën tjetër, rëndësia e së cilës asesi nuk është më e vogël. Kësaj që u tha, i shtojmë edhe faktin se në ajetin e lartë përmendur thuhet që damari i qafës është një organ i vetëm, nga mund të vim në përfundimin se këtu nuk bëhet fjalë për çift, që është fakt i cili nuk përputhet me komentet e zakonshme për të cilin flitet deri më sot. Me një fjalë është e qartë se në të dy anët e qafës ka nga një arterie të pavarur nga tjetra, që do të thotë se ekzistojnë dy arterie, damar të qafës dhe jo një. Ajeti nga Kurani, kaf 16, flet për tre karakteristika të madhërishme të Allahut: fuqinë e tij të pakufishme, për atë se ai di për lindjen e dëshirave në shpirtin e njeriut, dhe për atë se ai, Allahu i lartë madhëruar, është më afër njeriut se sa damari i qafës. Me të gjitha këto na jep të kuptojmë se sa është e gjerë dituria dhe përsosmëria e tij në aspektin e krijimit të njeriut, si dhe atë se ai di gjithçka me të cilat është i preokupuar. Prandaj damari i qafës është diçka që është shumë e rëndësishme, sepse Allahu i ndërlidh përshpëritjet e shpirtit dhe damarin rrahës të qafës në një ajet. Nga kjo që u shpjegua është e kuptueshme se damari i rrahës i qafës ndërlidhet fort me dëshirat, vullnetin, tekat njerëzore, dhe me këtë vim në përfundimin që Hablu el Verid nuk e ka atë domethënie për të cilën zakonisht mendohet, pra ajo nuk është enë gjaku, damar apo arterie e qafës. Në esencë me nocionin vesuse, për shpëritje, nënkuptohet një zë sekret që nuk ndihet. Sipas numrit më të madh mendimeve, zëri i fshehur që ndodh në shpirt ka lidhje të drejtë për drejtë me mendjen, ndërsa mendja është manifestim personal, gjeqësisht manifestim i fshehurit trurit dhe ka funksione kthyese. Mendja paraqet aparatin personal kthyes, ndërsa në një të kaluar të afërt është konstatuar se ky aparat paraqet manifestim qendror të vetdijes. Nga kjo që u theksua kuptojmë se Habl el Verid, damari rrahës i qafës, paraqet një nga pjesët kryesore të trurit, që ndërlidhet me vetëdijen, gjendjen e të qenurit të zgjuar, emocionet, si dhe mënyrën e drejtë për drejtë apo të tërthort që ndërlidhet me pjesë ndryshme të trurit. Prandaj, e konsiderojmë se damari rrahës i qafës me siguri paraqet trungun e trurit, brainstem. Allahu e di më së miri. Trungu i trurit është një sistem nervor, i cili arrin gjatësi deri rreth 7.5 cm. Sipas përbërjes, ai dallohet nga enët e gjakut, muret e të cilave karakterizohen me disa veçori, të cilat janë të specializuara për bartjen e gjakut. Vetenët e gjakut nuk e kanë funksionin e ndërlidhjes së pjesëve të organizmit. Përkundër kësaj, trungu i trurit paraqet një lidhje të trurit me palcën kurrizore dhe ka disa karakteristika të caktuara të damarëve, gjeqësisht të litarit, Habl. Me nocionin El Verid nënkuptojmë se bëhet fjalë për damar, me anë të cilave mbartin informacionet deri në tru dhe anasjelltas. Nocioni El Verid
nënkupton transmetimin e informacionit dhe impulseve brenda dhe jashtë trurit, kokës. Pas këtyre dy karakteristikave, damar dhe kanal për transmetimin e informacioneve, trungu i trurit ka edhe një karakteristik tjetër mjaft të rëndësishme, e ajo është se në përbërjen e tij zotëron edhe një sistem aktivizues rrjetor, sistemi aktivizues retikular, i cili ka shumë funksione, por më i rëndësishmi prej tyre është se ai vigjelon mbi gjendjen e vetëdijes, e kontrollon atë, ashtu që njeriu të qëndrojë në gjendje kadishmërie dhe i zgjuar. Po ashtu ky sistem pranon impulset e mundshme nga truri, dhe nëse do të ndërpriti lidhjen ndërmjet këtij rrjeti dhe cipës së trurit, njeriu do të binte në një kom të thellë. E të mos flasim për lidhshmërinë e këtij sistemi me vëmendjen, gjendjen e të qenit të zgjuar, vetëdijen, gjumin dhe veprimet bioelektrike të trurit. Ai gjithashtu pranon dhe i transmeton informacionet nga aparatet që janë përgjegjës për shqisën e dëgjimit, shikimit dhe tnuhatjes. Prandaj nuk është e çuditshme që disa dietar shkatrimin e trungut të trurit e kanë barazuar me vdekjen e tërë trurit ose marrin si argument se truri nuk funksionon më. Nëse i kthehemi sërish ajetit të lartë përmendur, do të vërejmë se në kontekst të tërë fjalës përbëhet një lidhje përshpëritjes me damarin rrahës. Pra ekziston një lidhje drejtpërdrejtë ndërmjet asaj që shpirti përshpërit njeriu të fshehurazi dhe transformimit të ideve dhe mendimeve të aktiviteteve të vullnetshme, ndërsa aktivitetet e vullnetshme janë të lidhura në mënyrë të drejtpërdrejtë apo të tërthort me trungun e trurit, që do të thotë se impulset nervore kalojnë përmes tij drejt pjesëve të tjera të trupit. Me këtë, Allahu i lartë madhëruar në këtë ajet na e bën me dije se ai për përshpëritjen kur ajo ndodh, e gjithashtu edhe para se ajo të arrijë në trungun e trurit ku ndodh transformimi nga qëllimi në akt praktik, në vetë pjesët e tij dhe në bashkëpunimin me pjesët e tjera të trurit, pra Allahu është më afër njerëzit se kjo shkallë ose fazë. Kjo do thotë se ai është më afër njerëzit se sa vetëdija e tij, ndjenjat e tij, se sa zgjuarësia dhe kujdesja e tij, gjithsesi më afër se të gjitha aktivitetet që i manifeston përshpëritja e shpirtit. Lidhjen binatyrore që e gjejmë në këtë ajet, apo lidhjen ndërmjet përshpëritjes dhe damarit të rrahës të qafës, është mjaft e rëndësishme. Kjo do të ishte edhe një vështrim ndaj përmbajtjes së ajetit nga i cili kemi përfunduar edhe diçka tjetër. Të vërtetën, e ka thënë Allahu i lartmadhëruar: "Ne do ta lexojmë ty e nuk do të harrosh Kur'anin, përveç asaj që Allahu dëshiron. Ai e di të haptën e të fshehtën dhe ne do të drejtojmë ty në më të lehtën." El Ela 6:7.